Me and Jessica. Hey, feeling good, like I should. When in Doku, walk around the neighborhood. Oi, eu sou Tima. Zërim duke... Zërim duke si një djallë 13 vjeçar që sa po ka kaluar pubertetin edhe zëri nuk është formuar akoma. Kështu që don't mind the voice. Është më ngjesh dhe sa po jam gritur. Dhe thash tani se ajo që tani glow up in team për ditën e parë të shkollës. Si fillim, jam shumë për gjumash. Si fillim gjërat që do bëjmë, do bëjmë një mask sepse më duhet dhe jam shumë e stresuar dhe më kanë dalë disa kuça të vogla, kështu që na duhet të bëjmë disa maska. Pastaj do luaj thonjt, do më duhet të blej një pal pantallona. Këtë do ta shohim, por me siguri do të blej. Do rregullojm flokët. Nuk do t'i luajm sepse nuk kam aq shumë kohë. Do heqim vetullat. Dukën shumë skandaloze, nuk e di zoti më. Jam shumë e frikshme, më fal që ju mundova me këtë pamje time mëngjesore. Tani le të nisim, kam për të bërë rutinën time të mëngjesit, skincare-in, të bëj maskën dhe pastaj do vim prapë që të mund të heq vetullat. Edhe të flasim pak. Ale je, pa friksuar asnjërin. BITCH WHAT THE FUCK! Me fityrën time, kjo është maska e L'Orealit që ju tregova në videon e më parshme që si kurova aknet. Në qëse nuk e keni parë, shikojni sepse është shumë e nevojshme. Kjo maska është shumë e mirë kur ju dalin pak puqra dhe do një t'ishtë një ato të kushen edhe të detoksifikoni komplet dhe kurën sepse është një maska me argji, kështu që do ju nevojitet shumë. Atëherë ndoshta ju përpesni veten si ka mundësi që Gjena ka ditën e parë të shkollës këtë javë. E po sepse unë studioj te New Generation për parukeri të avancuar dhe ne filloj më shpejt, sepse mbaroj më shpejt. Kështu që, yeah. O, këtë vetullat e mija skandalose. Nuk e di si arrita në këtë pik të vetullat e mija që bëjnë kaj qumë kopa u hequr, nuk e di. Gjërat që ju nevojitin për të hequr vetullat janë një nga këto spulli që se keni parasysh të qka e tjo dhe një piskatore. Unë zakonisht i heq dhe me pem, por po përtoj të gjej pem për kam lën dhe nuk kam nerva. So that's that. Fytyra ime ka qenë shumë mirë, thjesht tani nga stresi. Si kur dollën një atësam, bunker të vejgjën. Tani, le të heqim vetullat dhe të flasim për... Nuk e di... Qa bën me jetën tuaj, si a kaloni? Si ju dukën pushime dhe tani mbarimi pushime dhe që me ndoni si do këtheni si shpiti në bankat e shkollës? Unë jam shumë e lumëtur, dhe me thane lumëtur. Më pëlqen shumë, sepse është një profesion të cilin e kam e vërtet pasion. Kur ti vete në atë shkollë që ti e ke pasion, nuk është se të duket e lodhshme, të duket qef dhe gjithmonë vete me dëshirë. O, zëti ma së dhe... Ju rrej t'i gjithë vetullat, e pse i hejt... Toleranca ime e dhimbjes është shumë e vogël. Pra ndaj dhe njëherë për toj, nuk është se vetëm për toj t'i hejt vetullat, sepse është mundim. Problemi janë që mua më dhemë shumë dhe përndaj. Nuk e di në që ose shikoj dhe një gjë, po se se dojnë një shkencë të madhe për të hequr vetullat, thjesht hiqi. Just do it! Njëm shumë e lodhur, se përdo që njërë vetullë të një duhet e ishtë tjetërën. Oj, jam shumë e lodhur, shumë e dhimshme. Ti e shë bukur. Unë nuk munde, mund t'i ka thesh. A mund t'i ki kësho në shkollë me një vetull të heqë, me një vetull të pareqë? It's a look. Por nuk besoj, doa t'kisha të opcionin copy-paste. Se shumë e vështishme dhimshme. Sa më dhamë, se mos ke pisa këtu njëherë, nuk e di merë. A, qërë do të bëjmë
vajzat për të qenë të bukura. Kështu që tani duhet të nisë me vetëm tjetër. Tani do marrim lëshër, do marrim një furçë të tillë, të është si krer. Ashtu, të është si krer, dhe presim këto qime të lartë, dhe duken shumë keq. Në e qishë si pres tërvetullën, dhe ishte, ishte të meri vetë. Vilat i hoqëm, dojtë të fshi maskën, ndo luej tojnë, të cilat do t'i bëj vetë, sepse this is a glow up on budget, që të gjithë ju mund t'a bëjnë në shtëpi tuaja, nuk keni nevojë që t'a argjoni shumë lek për të dukur bukur ditën e parë të shkollës. Tani që i pastrova thonjt, që jo që manikyrin, do i limoj, do i pres pak. Kam të prefse në këtum, kam përqen shumë, se. Ka këtëm, që i mban thonjt brenda, për shumë koj që i kam blerë nuk maj me të farën. Dhe të presim këta këtu tani. Tani që i preva do marrë të lima, e kam blerë të avonim. Ka disa maja, kjo është për të shkortuar. Kështu që tani do t'i japim formën. Përfundova se limuar i thonjë, tani do t'i luej. Të gjithë gishtet do t'i bëjmë me këtë, përveç gishtit të onazës dhe gishtit të madhë. Edhe thënë të mbarova. Why the fuck you lying? Tani po i kip të shmari, supermarketin, sepse kur isha poshtë harrova që dhe blia të gjëra në supermarket që më duhem për nesër në mëngjes, sepse duhet të iki shumë shpejt në shkollë, kështu që nuk kam kohë të hamë mëngjes, dhe besoj se do marrë dhe një kosë frutash, ditë shka shpejt, do më thënë. So yeah. Për qëfar vete në supermarket dhe qëfar merë. Pra kjo ishte gjitha, kjo është glow up i ime që se më mbani më në fillim si isha. Dhe më dhe në kash kisha për sot, atë këtën që kam vishur, kam vishur të bluze në bardh, që kam blerë të Bershka, gjinë të që bleva në lidi Zara, pëse të vish në të lidi Nike i Zoom, do që t'jem shumë rehaqëm. Pra kjo ishte gjitha, shumë vejim dhe i që ndoj që dheri këtu. Shpresoj që t'jeni knaqur gjatë kohës që më keni parë mua që të bëj budalliqe. Gjithsesi, nëse keni ndonjë këshill, ndonjë koment, diçka, shkruani poshtë ose më shkruani në Instagram.
Gjena Beauty Corner. Dhe mos harroni të bëni subscribe, të shtypni komandën e vogël dhe shihni mirë tjetër. Bye. Hey, feeling good, like I should.